Pa je si Edhe herë, mirë si kjo. Je, A je burri shkurt. a je mirë? Mirë. Unë kom linë 36-ën në Viçidol Tropojs. Në 44-shin është ardhë brigada e Shqipnis. Komandant brigadës Ali Kosula, komisar politik Osman Sinani, komandant batalioni Butja Mal Sadikut, komandant divizioni Mal Sadiku. A more birë, tha, ti nuk ja din pimit Slavit. Po kun kush nuk mund të ndrën dhe ndërkom. Rusin vëlla s'ki me mujt një bo sa të toka me gjinë. Kejt bota atomil Rusi jo të tharem. Pe vitit 1944 dhe vitin 1959, 52.500 shqiptar i ka ekzekutu, të cilëve atë ditë e sot nuk u dihen eshnat. Ma i mesi me shkon një çoban një lovët Kosovë, se ma i madhi shqiptar, intelektual i Shqipnisë. Na historit pastër, që është pe fillimin marin, shqiptarët nuk kanë. Edhe Rugovës ku fillun mja pit dohonin tinës, edhe atina i atë punët. Kanë thonë, deri sot jemi në luftë, jemi vllazën. Për këto dhe shumë të tjera, bashkë bisedojmë me plakun e urtë nga Rudina e Klinës, zotri Rustem Ali Mehmetaj, këtë të shtunë në ora 21 në KTV, në emisionin Fakte me Adnan Merovcin, pjesa e parë.